Zot përmbyse botën mbarë, pastaj ndërtoje përsëri. Themelet hap, hidh gur e parë, se ke përvojë e mençuri. Po veç një lutje Zot kam unë, dhe gjunjëzuar po të flas. Ndërtimi i botës ka mjaft punë, ndaj mua ndihmës merr më pas. Na duhet dhe një krah i tretë, se puna ndofta tepër zgjat. Pra prandaj ti shko dhe zgjidhe vetë ndonjë të shquar për argat. Veç për argat ndër presidentët asnjë nga vendi im mos merr, se bëhet gjel dhe lart ngre pendët, pastaj mes nesh ndez zjarr e sherr. Dhe kur të dy na kap uria, në prush të punës plot mundim, ai nga mendjemadhësia s'na sjell dot torbën me ushqim. Nga vendi im i mirë i vjetër, mjaftoj veç unë e tjetër s'ke, poet i madh jam, mend e letër dhe mjekrën tënde di ta kreh. Po kam një ves s'e mbaj dot gojën, për pakëz verë e plot raki. O Zot më fal siç fale Nojën kur pinte lakuriq nën shi. Se çdo njeri i madh të paktën një ves e ka si trashëgim. Sarhoshi Noe bëri varkën shpëtoi një botë e njerëzim. Ndaj ti më ke për Noe mua, përmbyse botën, bëje shesh, të ngre dhe varkën vetëm dua si Noe ndihmës të më kesh. O Zot, kur fund t'i japësh botës, provo me mua sa më shpejt, po ngrita varkën si të Noes, gjeni mbi Noem jam vërtet.